Me zotin Roland Beko, antar të Partisë Demokratike, ekspert i PD-s pranë Komisionit për Reformën Territoriale, do të ndajmë sot në ditar një bisedë. Mirë se vini, zoti Beko, kënaqësi që jeni me ne. Faleminderit për ftesën. Opozita proteston sot në një protestë të thirrur nga zoti Ilir Meta, kryetari i Partisë së Lirisë. Të pari ju do të marrni pjesë? Jo, unë nuk do të marr pjesë sepse tashmë gjërat janë të qarta. Ne jemi tek një grup politik ku në kongresin e dhjetorit Partisë Demokratike kemi dalë qartazi me le të themi me moton tonë që e shkuara duhet të jetë në një pjesë tjetër të historisë dhe ardhmja duhet të jetë në një pjesë tjetër të saj. Kështu që ai i ashtu quajtur i trekëndshi i Bermudës e artikuluar kjo nga zoti Basha në atë periudhë. Mendoj se është i qëndrueshëm dhe përpasoj ne nuk mund të bëhemi pjesë e themi e spektaklit politik që organizon kjo trio Meta, le të themi Rama, Berisha, Meta. Kështu që në këto kushte Partia Demokratike me komisionin e vet hetimor për inceneratorët e drejtuar nga zonja Tabaku e bëri relacionin e vet dhe ka paraqitur dosje në SPAK. Kështu që është drejtësia tani që duhet të veprojë. E shihni këtë protest të sot me si një presion të shtuar ndaj SPAK që të veprojë, që të ketë rezultate konkrete edhe mbi raportin e dorëzuar nga demokratët? Jo, unë këtë e shoh si një le të them si një aksion të Ilir Metës për të konfirmuar partinë e tij me një emër të ri që ka tashmë dhe i duhet që të fitojë kredite. Kredite politike. Por nuk do të shërbenin këto kredite çdo forcë opozitare? Kështu që është në drejtën e vet, unë nuk po e kritikoj Ilir Metën pse proteston. Jo, edhe për demokratët është një kaos që të dy kanë në dorë. Ne kemi zgjedhur, e kemi çuar në tek SPAK-u, domethënë ja kemi adresuar drejtësisë, drejtësia duhet të marrë kohën e vet dhe të bëj punën e saj. Tani apo e bëm punën e vet drejtësia këtë për të gjithë ne kemi pikpyetjet tona sepse kjo është një çështje flagrante dhe natyrisht që tashmë duhet të kishte përveç këtyre që janë arrestuar duhet të kishte kokat e mëdha të cilat kanë firmosur për këtë afer të jashtëzakonshme korrupsioni dhe njerë cilësoj shumë flagrante dhe mendojmë që të paktën sipas komisionit hetimor kjo prekte që nga kryeministri dhe pastaj vazhdonte zinxhiri në nivele më të dyta, të treta kështu me radh të korrupsionit. Kështu që a është e drejtë protesta e Ilir Metës, patjetër që është e drejtë, sepse është një kaos që s'ka nevojë më për interpretime. Në çdo qeveri demokratike do të mjaftonte raporti i komisionit hetimor, do të mjaftonin arrestimet që kanë ndodhur më parë me një ish-ministër deputet Partisë Socialiste e tjerë, të cilët janë implikuar këtu. Gjithashtu edhe me të zgjedhur të pushtetit vendor që kanë firmosur dhe hetimi duhet të nxjerrë nëse janë bërë palë apo jo në aferën e madhe korrupsioni të përvetësimit parave publike. Por duhet theksoj që në momentin që u miratua, do të thënë kaloi në komisionin hetimor çështja e inceneratorit, deputet zotit të kraut, zotit Berisha, nuk e firmosën, nuk hodhën firmën për të miratuar këtë raport dhe edhe pse ishin antarë të tij dhe nuk dhanë as votën në parlament, po zgjodhën të bojkotonin. Prandaj them që është pjesë e spektaklit politik ku secili kërkon të përfitojë diçka. Do të thënë Ilir Meta me rastin konkret do të përfitojë kredite politike. Të shohim natyrisht për të ai shumë interesuar që të ketë një numër shumë të lartë pjesëmarrësish dhe kjo do të bënte që të konfirmojë edhe njëherë si një parti. Rikthimin e tij në politikë. Pikërisht, me një parti që ndoshta do të ishte përsëri e treta, pasi dihet që Lëvizja Socialiste për Integrim ka pasur bjerje shumë të madhe votash në zgjedhjet e fundit. Tani ju e butë re edhe tek lajmi që anonçuat, zoti Berisha nuk do të marr pjesë vet. Për shkak të angazhimeve të tjera, sepse e kemi parë në terren. Po, sepse tek e fundit gjykimi im është i tillë që këtu duam ne ka dhe një lloj rivaliteti kush do të marrë opozitën. Kush shpreson opozitën? Sepse zoti Meta shpreson që duke qenë se zoti Berisha i ka ndarë kartonat kuqe nga të gjitha anët, pas Enver Hoxhës është njeriu më i izoluar që i ka ndodhur në një drejtuesi të lartë politik shtetëror, sepse edhe Ramizalia në 90-ën, edhe pse kishte qenë izoluar dhe i vetë izoluar për shkak se u drejtonte një vend komunist, të paktën në vitet 89, 90 deri në 92-shin, kishte drejtë udhëtonte sepse ju dha një lloj amnistie nga perëndimi. Shkoi në OKB, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës,
ku mbajti dhe fjalë aty, shkoi në Francë, takoi Mitterrandin e kështu me radhë. Ndërsa zoti Berisha nuk del dot më nga Shqipëria, është i izoluar, është i refuzuar. Dhe kjo është arsyeja që ne jemi kundër tij dhe kjo është arsyeja që ne kërkojmë largimin e menjëhershëm të tij dhe madje çlirimin e politikës shqiptare nga kjo treshe që ka mbajtur, ka kapur për fyti dhe po e mban për 32 vitesh, ku të vetmit që nuk largohen nga pozicionet e tyre janë pikërisht ata tre dhe gjithë klani i tyre që është mbrapa që ka e ka pushtuar Shqipërinë. Por ju betejën e keni me Sali Berishën. Dhe të vetmit që janë larguar janë të vetmit që janë larguar nga Shqipëria janë shqiptarët e pafajshëm, janë shqiptarët që kërkojnë të ndërtojnë jetën e tyre pa pretendime të mëdha. Zoti Beko, duket sikur betejën nuk e keni me Edi Ramën, e keni me Sali Berishën. Atëherë pse grupi Ali Bejaj, Partia Demokratike e zotit Ali Bejaj nuk po shfrytëzon këtë periudhë izolimi të zotit Berisha për të nisur dhe ajo aksionin e saj? Kur zoti Berisha dhe zoti Meta të dy bashk, së bashku apo edhe ndarazi, që nga protesta e 7 korrikut apo edhe në daljet e tij, zoti Meta kanë paralajmëruar për një stin të nxehtë protestash të opozitës e me denoncimet vazhdueshme. Nga ana tjetër nuk kemi parë aksion. Shiko, aksioni politik në radhë parë është aksioni që kryet brenda institucioneve dhe grupi parlamentar i Partisë Demokratike është një aksion të qartë politik dhe këtë kryen në parlament. Po të vini tre, diskutimet ju bëm për paketën e ndihmës në parlament nga ana e deputetëve, pa diskutim që diskutimet e deputetëve të cilët Berisha i akuzon si bashkëpunëtor të Ramës, ishin diskutimet më mirë të strukturuara se sa diskutimet e deputetëve të tjerë që janë në krahun e zotit Berisha, edhe si mendim, edhe si argumenta, edhe si fakte. Mjafton të kujtoj këtu vetëm diskutimin e Dash Sulës, bje fjale, deputetit Peqinit, i cili nëzori me fakte se sa ishte çmimi, sa ka qenë çmimet dhe se janë rritur. Askush nuk e kishte bërë më parë këtë lloj denoncimi. Po kështu reagimi i zonjës Tabaku, reagimi i zotit Bushati e kështu me radhë gjithë deputetët e grupit të zotit Alibej ishin opozitarët e vërtet. Shqiptarët dëgjuan diçka prej tyre dhe mësuan diçka prej tyre. Shqiptarët janë lodhur nga protestat, janë lodhur nga klithmat pa bereqet, nga retorika politike që prodhohet nëpërmjet protestave. Protesta e dini çfarë është në këto kushte në cilat zhvillohet sot. Thash dhe njerë që Edi Rama meriton jo vetëm t'i bësh protest, po t'a razosh në çdo lloj mjeti dhe çdo lloj forme dhe prapje i justifikuar, sa do jo demokratike të jetë ajo rrugë. Sepse po e çon një vend të në gremin. Ekonomin e shqiptarëve, domethënë, ka shkatruar në vendat ndihmoj që të rritet dhe miqëqenia e qytetarëve shqiptar, si objektivi i parë që është i qeverisë, çdo qeveri që vjen në pushtet, e ka dëmtuar në formë të tillë që shqiptarët po braktisin vendin dhe po largohen. Ky është fakt. Por nga ana tjetër, këto protesta shfrytëzohen vetëm për interesat politike të drejtuesve politik që kanë kryer në monopol politikën shqiptare, që është Sali Berisha nga njëra anë dhe Ilir Meta nga ana tjetër. Sepse dakord protestojnë për vjedhjen që është bërë, po a e kanë këta kartën morale? A e fitojnë dot këta kredibilitetin e shqiptarëve? A janë këta që do ta ndërtojnë të ardhmen që nga këtej do të jetë mos vitet zoti Berisha pikërisht për vjedhje është akuzuar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe nga Evropa nga perëndimi. Kanë mundësinë ta bëjnë pas pak muajsh në përballjen e radhës elektorale me zotin Rama, por më lejoni të shkoj atje pak më vonë. Jo, do të bëj një ndryshim këtu. Në Shqipëri ka ngelur janë larguar aq shumë shqiptar saqë gati gati elektorati i gri që ka një dy parë mend dhe gjykon me ftohtësi votën, po larguhet dhe ai. Dhe këtu po ngelen vetëm formacionet luftarake të militantëve të partive, domethënë dhe do të fitojë ajo parti, dhe sikur të bën zgjedhje të rregullta, gjasë janë të fitojë ajo parti e cila ka numrin më të madh të luftëtarëve të vet, pra keni të militantëve. Keni dyshime që zgjedhjet do të jenë të rregullta? Si kam dyshime? Keni dyshime sepse unë dua që zgjedhjet të jenë të rregullta. Nëse zgjedhjet do të jenë të rregullta, se deri tani zgjedhjet të rregullta në Shqipëri nuk janë bërë. Nëse do ishin bërë zgjedhjet të rregullta, ato 6 marsit nuk ishin të rregullta. Nëse do ishin bërë zgjedhjet të rregullta, sot do kishim një konfigurim tjetër politik. Në pushtet do ishte zoti Lulzim Basha, kryeministër dhe Partia Demokratike dhe opozita shqiptare, nëse do ishin bërë zgjedhje të rregullta. Dhe këtë kanë pranuar gjithë, si folklorist, si folklorist, si çat duash. Bashkë me Berishën ama. Folklorist, folklorist tash. Bashkë me Berishën do të kishte fituar zoti Basha. Pra do të kishte fituar, do ishte në zgjedhje, por unë mendoj që nuk fitoi për shkak të zotit Berisha. Është mendimi im. Dakor. Dhe nuk fitoi për shkak të zotit Berisha dhe për shkak të zotit Meta dhe gjithë entourazhit të tyre establishmentit të vjetër i cili u largua nga shqiptarët me 1 milion vota në 2013 dhe kërkon të rikthehet përsëri. Dhe zoti, ky është një nga defektet e mëdha ose gabimet e mëdha të zotit Basha në krye të Partisë Demokratike që nuk bëri dot një parti demokratike të çliruar nga bara e opinioni negativ ose perceptimi negativ që kishin shqiptarët për një pjesë të mirë të ekipit vet. Me qënë se pak më parë më folët, sepse thash, duhet të lë për pak më vonë përgatitjen apo formullën me cilën demokratët do të shkojnë në zgjedhjet e ardhshme.
lokale. Folët pak më parë për punën e opozitës brenda institucioneve, përmendët parlamentin. Sot, meqense ju jeni dhe ekspert i Partisë Demokratike pranë Komisionit për Reformën Territoriale, mund të themi që psuat disfatën e radhës në përballje me socialistët, nuk u pranua propozimi i demokratëve për ndarjen e re territoriale. Kur është diskutuar kjo, nuk është diskutuar ende. Përgjigja është marrësot nga ana e zotit Balla. Nuk do të pranojmë propozim të demokratëve për ndarje në 6 rajone dhe 92 bashki. Unë nuk e kam dëgjuar këtë, por nëse është e vërtetë, zoti Balla e ka thënë, do të presim këtë shpreh. Nuk e di nëse regjia më ndihmon, rikthem edhe një herë fjalën e zotit Balla. Dakor, sa po të jetë gati, Nëse zoti Balla e ka thënë këtë dhe ky do të jetë qendrimi i Partisë Socialiste. Atëra ky nuk është dështim i komisionit dhe i reformës, është dështim i pushtetit vendor në Shqipëri, të cilin e realizon Edi Rama. Sepse thashë dhe njerë që opozita, për aq numra sa ka, për aq fuqi sa ka, është detyruar që të bëjë, të zhvilloj veprimtarinë e vetë konform kushtetutës. Kushtetuta e detyron që të zhvilloj atë brënda në parlament. Në parlament këto janë numrat. Partia Socialiste ka shumicën, opozita ka pakicën, da që e dhe opozitë. Kjo nuk do të thotë nëse ata refuzojnë një nisëm apo refuzojnë rishikimin e një reforme të qëndrueshme, strukturore, të rëndësishme siç është reforma territoriale, ta quash që dështoi opozita. Ka që ka mundësi, nuk ka. Atëherë pse ngrem komisione? Pse shkojmë në diskutime? Komisionet ngrihen pikërisht për të arritur diku. Në rast se nuk e arrin, kjo nuk bëhet as me grushta as me shkelma, domethënë. Kjo është mungesa e vullnetit. Pra, ajo që duhet bëj opozita tani është që ta artikuloj politikisht gjithë qëndrimin e Partisë Socialiste në dëm të rishikimit të reformës territoriale, pasi dihet që pushteti vendor, vetëqeverisja vendore, është një vetëqeverisje e dështuar. E dështuar, do të thënë, absolutisht në të gjitha parametrat e saj fundamental, siç është demokracia vendore, siç është pjesëmarrja e qytetarëve në vendimarrje, siç janë ofrimi i shërbimeve, pra cilësia në ofrimin e shërbimeve ose efikasiteti në ofrimin e shërbimeve të tjera. Të dy shtyllat që mbajnë reformën territoriale në këmbë, le të themi reformën administrativo territoriale në këmbë, të dyja ato kanë ndështuar. Që ishin e qëllimi i parë për të cilën u bë reforma në 2014-ën, është efikasiteti në ofrimin e shërbimeve, që e quajnë pikërisht këta ekspertë që e bën në 2014-ën, sepse për mua personalisht e para fare për pushtetin vendor është efikasiteti një demokraci efektive, një demokraci vendore efektive. Kjo është elementi i parë. Me 92 bashki do të jetë më efektive. Cila me 92 bashki do të jetë më efektive, mund të jetë më efektive edhe me më të mëdha, mund të jetë edhe dështim edhe me 92 bashki. Por ne shkojmë në një qasje logjike në bazë të kriterëve që janë vendosur dhe këto kritere janë pranuar nga dita palët. Pastaj, se sa e mundshme është të realizohet konsensusi ai qendrim politik. Në rast se Partia Socialiste nuk e ofron këtë qendrim politik të vetin në dobi të rishikimit të reformës, atëherë opozita ka për detyrë që të artikulojë çfarë ndodhi dhe këtë ta interpretoj politikisht. Me qëllim që qytetarët ta kuptojnë që pushteti që është pikërisht i tyre, sepse pushteti vendor është pushteti i qytetarëve. Ky pushtet nuk kërkon ose nuk ju jepet nga ai i cili e ka marrë gjithë pushtetin ose gjithë pushtetin në duart e veta që është Edi Rama. Dhe një arsye më shumë për të vazhduar luftën politike. Ju a sjell edhe një herë fjalën e zotit Balla sot. Ti që vetëm 7 vite kanë kaluar që nga reforma e fundit, nisur nga fakti që të gjitha shërbimet publike në të gjithë territorin janë përmirësuar për shkak të kësaj reforme administrative territoriale. Nisur nga fakti që ne jemi një ndër vendet që kemi përmirësuar dhe shërbimin, do ta quaj unë, ose kemi kaluar një pjesë shërbimeve online duke rritur aksesin e drejtë për drejtë të çdo qytetari. Dhe shumë e shumë arsye që një moment unë dhe bashkë me kolegen Denaj do të marrim një komunikim më të gjerë me ju për të shpjeguar gjithë qëndrimin tonë. Kemi konkluduar që pozicioni ynë në Komisionin e posaçëm të reformës administrative territoriale do të jetë të qëndrojmë ndarjes aktuale administrative territoriale me 61 bashki dhe 12 qarqe. Mos e qartë zoti Balla. Shumë i qartë zoti Balla, shumë të qartë qytetarë shqiptar, shumë e qartë opozita. Në rastin ku karet këta nuk pritën as të dëgjojnë argumentat e palës tjetër. Po keni sepse, patur kaq muaj kohë në dispozicion. Një minutë, ka rregulla. Në komision deri tani bëheshin dëgjesat me shoqërinë civile, me grupet e interesit, me drejtuesit e bashkive, me Akademinë e Shkencave, me botën akademike, me qytetarëve të tjerë etj. Dhe ka faza. Tani do të ishte faza, do futeshim në fazën që do të bëj ballafaqimi midis argumentave tonë
dhe argumentet të tyre. As këtu nuk mund nuk mbritën sepse aroganca e këtij pushteti është e tillë që e preu në mes, do të thënë, nuk ka nevojë fare çfarë argumentash do të përdorni. Ju si opozit nuk ka nevojë fare të dëgjojmë çfarë argumentash u përdorën nga dëgjuesit, të cilët edhe ata kërkojnë rishikimin e reformës sektoriale. Ju bën pjesë të diskutimeve, tani koha mbaroi, shkojmë në zgjedhje me këtë harxhë kemi. Jo, po prit se s'ka mbaruar, do të thënë, kjo kohë sapo historia e reformës sektoriale sapo ka filluar. Sepse ne do të bëjmë publike përballë qytetarëve, pra Partia Socialiste do ta ketë le të themi problemin e vet, ballafaqimin e vet me qytetarët, jo me ne. Sepse qytetarët kanë kërkuar të majtë dia të garantojë për këtë gjë se kemi dalë, jo thjesht si parti politike, por edhe me organizata ndryshme dhe me donator të huaj, kemi shkuar në teren dhe ka thjesht një përmirësim të lehtë në zonat urbane të vetëqeverisjes vendore, kurse zonat rurale dhe periferitë natyrisht duke qenë se s'marrin shërbime, i kanë braktisur fare vendet e tyre, vendet banimit e tyre dhe janë larguar. Do të thënë, ky është suksesi që ka bërë reforma territoriale sot. Tani këta do të ballafaqohen me qytetarët, se kanë më punë me ne. Ne thjesht do të bëhemi urë përcjellëse midis asaj artikulimit politik dhe të fakteve teknike, do t'i përcjellim te qytetarët dhe qytetarët le të zgjedhin midis atyre që duan të ofrojnë një vetëqeverisje vendore dhe atyre të cilët duan që ta mbajnë në diktaturë pushtetin vendor, pra në një dorë. Dua ta mbyll zoti Bejko me një pyetje, në fakt që mund të ndahej në disa pjesë, por do të mundohem që ti përmbledh të gjitha në lidhje me situatën politike brenda Partisë Demokratike, të dy palët, të dy grupime duken shumë larg njëra tjetrës, a ka realisht mundësi për bashkim opozita me Sali Berishën në krye, çfarë do të bëj dhe çfarë duhet bëj grupi Ali Bejt për ta zgjidhur situatën, sepse a ka kohë dhe luksit pres një vendim të gjykatës kushtetuese kur mund të humbas edhe më shumë në elektorat. Se gjykatë e gjykatë e apelit. Ndjes, gjykatë e apelit dhe nëse opozita nuk shkon e bashkuar në këto zgjedhje, a duhet të nxjerr grupi Ali Bejt kandidatët e saj edhe pasi e pam rezultatin e 6 marsit? Ta fillojmë nga kjo e fundit, rezultati 6 marsit ishte një rezultat aty aty, do të thënë, pothuajse i barabartë midis Foltores dhe le të themi grupit të Partisë Demokratike e Institucionale. Tani vetëm Shkodra bëri diferencën dhe kjo u mor me LSI-n dhe është era e parë, ky është një fakt që s'është ndonjë kund, që Shkodra si bashki ndahet me të majtën. Tani tashmë aty të ka 30% LSI-a, 20% të pashpraur ose pa bërë publik Tom Doshi që ndihmoi dhe 50% e ka Partia Demokratike. Është era e parë. Pra zoti Berisha ishte taksës të ndante pushtetin me vetëm për të qenë ai në krye të partisë, duke e sunduar Partinë Demokratike, duke e marrë me të gjitha mjetet më të pamoralshme dhe imorale të mundshme, derisa erdhi në krye të saj dhe duke përjashtuar palën tjetër. Tani kjo nuk është punë inati, kjo është punë e realitetit, e gjykimit të realitetit politik dhe ndërtimit të aksionit politik mbi realitetin politik. Cili është realiteti politik? Siç ju thash dhe intermezzo në gjatë fjalës time, zoti Berisha është njeriu më i refuzuar që ka ndodhur ndonjëherë në historinë e leadershipit shqiptar në raport me Perëndimin. Nga Perëndimi është njeriu më i refuzuar. Se ku mund të shkojë Berisha në vendet e lindjes, këtë unë nuk e di, ndoshta dhe ka shkuar dhe mund të shkojë. Por në Perëndim, aty ku Shqipëria kërkon të antarësohet dhe të jetë pjesë e kësaj familje, zoti Berisha është i refuzuar me akuza të rënda. I refuzuar në Shtetet Bashkuara të Amerikës, i refuzuar në Mbretërinë e Bashkuar, i refuzuar nga Franca dhe i refuzuar dhe nga do pritet të dalë refuzimi dhe nga Bashkimi Evropian, nga Gjermania gjithashtu, sepse janë shprehur. Ambasadorja franceze është shprehur, gjermanët janë shprehur e kështu me radhë. Tani çfarë ndodh? Çfarë kërkojmë ne? Ne kërkojmë, nuk jemi shumë larg, jemi shumë afër, për aq kohë sa në rast se zoti Berisha do të rriqet. Nëse zoti Berisha të rriqet që nesër, gjithçka fillon të funksionoj si një parti e bashkuar, si një parti e madhe siç është dhe brenda një procesi të ri demokratik dhe të ndeshëm të dalin strukturat e reja të Partisë Demokratike dhe leadershipi i ri Partisë Demokratike të ke fundit dhe një kryetar normal. Një kryetar pa këto ngarkesa të mëdha, pa për të cilët ka emra apo është vetëm emra zoti Ali Bejt? Demokratë. Nuk e di, është do jetë zoti Ali Bejt apo do jetë dikush tjetër, nuk e di. Por emrat i nxjerrin demokratët nëse largohet zoti Berisha, procesi dhe çfarë të mund. Gara elektorale brenda partisë ajo e nxjerr patjetër. Dhe kjo na bën që të bashkohemi dhe të futemi në zgjedhje. Në rast se nuk futemi dot në zgjedhje të bashkuar, përgjegjësia është vetëm e njeriu që ka uzurpuar këtë parti
dhe që e ka çuar në përçarje dhe ky është Sali Berisha dhe madje që nuk bën asnjë përpjekje për përkundrazi dhe sot e kësaj ditë vazhdon të gënjejë demokratët duke thënë që Partia Demokratike është më bashkuar se kush. Domethënë, imagjino se çfarë realitete është u krijon ai në mendjen e demokratëve vetëm e vetëm për të marrë nga mbrapa që të mbështesin në hallin e tij që ka me perëndimin. Mirë, do të jenë muaj interesant përpara, të paktën politika këtë premton dhe mbi të gjitha opozita. Faleminderit zoti Beko që ishit me mua. Faleminderit. Ishte kënaqësi. Faleminderit.